بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الله تمت الدعشة دوة تشبري أتمرزين جاي كيمي بعد شم جاذا يو أكيني كتمرزي أكيو مرزي أشت أتو تتسوى تكيمي دجو تتسوى تنيازت من دون ما أفندو dhe me përqesh ato të cilët na e dojmi më së shumti dhe kemi në zemër, ato të cilën e dojmi më shumë se sa pasuria jonë, se sa vetja jonë, se sa familja jonë, se sa çdo sen tjetër na e dojmi për fetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është e vëllëzët që unë du me shprej këtë mërzi, mi po me disa ajete koranor edhe me një tregim shumë çuditshëm. Thotë Allahu azza wa jalla në Koran: Inna kafejnaka al-mustahzi'in. Ju dëgjuat profetit sallallahu alajhi wasallam, na të mjaftojmë ty kundër atyve që bëjnë shaka hajgare me profetin sallallahu alajhi wasallam. Allahu azza jall po thot kështu. Pastaj Allahu azza jall thot: Wallahu ya'simuka minan nas. Allahu beton veten e tij për kohën për profetin sallallahu alajhi wasallam. Allahu vet pasha Allah on kam mbrojt ndaj njerëzve, ndaj sherrit njerëzve, ndaj ofendimit njerëzve. Allah është mbrojtësi më i mirë. Allah e mbron profetin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot Allah azza jall: "Walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim." Ata të cilët e ofendojnë profetin sallallahu alaihi wasallam, për ta ka dënim dhëmshëm, dënim të rënd. Pastaj thot Allah azza jall Kur'an: Inna alladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa 'adda lahum 'adaban muhina. Ata të cilët e ofendojnë Allahun dhe dërguimin e tij, Allahu azza jalla ka mallkuar që në dunja dhe në ahiret, e për në ahiret ka përgatitur dënim tashmë, dënim tram, dënim dhëmshëm. Po i vëllëzër, a i cilë e fëndan profetin sallallahu alajhi wasallam i ndëgjënë më ajetit koranore që kanë po dënim dhëmshëm në ahiret, në dynja dhe në ahiret. Mi po i vëllëzër të ndëshëm, a i cilë e fëndan pra po këthejmi profetin sallallahu alajhi wasallam, a i nuk ka vend të krijesat, në tokë nuk ka vend. Transmetohet në Sahih Bukhari dhe Muslim, një ngjarje shumë interesant, në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ka qenë njani prej krishterve i cili e ka pranu islamin, ka i në islam, edhe ka ndëgju për pejgamberin në Koran, edhe ka shkru Koranin në vahjen. Sa që kanë zbita jetet, a i ka shënu Koranin në vahjen. Mirë po ka dalë për fejes, pra po këthy në fejen e më pashën që ka qenë në krishtere. Mirë po ka dalë në fejen e më pashën që ka qenë, ja ka fillu me bo hajgare me profetin sallallahu alajhi wasallam dhe me shpik dhe me ofendu. Dhe i sa ka thonë, unë e kum shënu Koranin, thatë. Ai nuk e din, thatë, profeti nuk e din Koranin, nësa unë, thatë, me dorën teme e kum shënu. E ka ofendu ranë profetin sallallahu alajhi wasallam. Mi po shkej ka ndodhë ati, Allahu azza wa jall e ka bo që ai me vdek. Edhe ka vdek. E kanë marrë shoqëria e tij, paria e tij, edhe kanë vërrosë në varr. Kanë vërrosë në varr. Çudi që kanë ndodhur me ta, vorre ka qitë jashtë. Kanë marrë paria e tij, kanë thënë, a këto e ka bë vetëm Muhamedi dhe shokët e tij. Kanë çel vorrin tjetër, më larg. Të njëjtën gjaj ka ndodhur, vorre ka qitë jashtë. Jashtë dhëjot, përmi tokë. Kanë thënë, këto e ka bë Muhamedi dhe dërguar dhe shokët e tij. Po së të jare kanë vepruar të njëjtën gjaj. Deri se kanë kuptu që kjo është dënim prej Allahit, edhe kanë lanë trupin e ti, gjenazën e ti, duke i njëru, por mi dhej që ashtët. Allah në arrujt. E lusë me Allah në azazgjel, ata të cilët e fëndojnë Allah dhe dërgumin e ti, që Zotë mi a bo kësi rast, mi a vendos kësi dënimi, që trupi i ti me qenë i pështrun në mesin e krejesa kreve. E lusë me Allah dhe që këta këtë ndodhë me ata të cilët e përqeshin Allahun, bëjnë ajgare me fejnë Allahit, bëjnë ajgare me profetin ton, apo e fëndojnë profetin ton, apo Allah në zëgjer. Allah më amin, ja rëmbel alimin.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.